pra që akon shumë e të mershme. Ditën kritike unë jam kon ty, por një unë familjarë t'i kon pas në shpi. Edhe më ka lajmëru bashkëshortja, më ka thonë e kanë pra lëridonin e hejna. Edhe atë ditë, ku erdha në shpi, prej pune, familia ishën të merru me krejt, e i ku marrë me kerë, nuk dishë është ka me bo me ta, ku mi qua, është ka me bo. Për fatë, vetëm më ka jepë zotë, të thashtë i qaj njerë në spital, që a jepin ka i qëtësu sa dishka, adin për me kom pak ma qetë, mësë me marrë në gjojën tragike, edhe pse vetë isha vlojë, saj, pësë kisha shka me bo, pëse nuk e disha rastin sakt, shka ka ndodhë. Edhe i në shku në spital në Gjakov njerë, i kanë marrë prind dhe gjilpona qëtësus edhe i më njësë për Prishtinë me ta. Kër i në shku në Prishtinë në spital, më thanë që Lëridona në kohë këto, ju du të më shku në spital në policinë Dragodan. Edhe i në shku në policinë Dragodan, aty i shkonë burri Lëridonës edhe thmija. Edhe thmini morëm na, u përkujdesëm më mundun për ta e, adin më smilion që shtu keq, ne imi shkon të jepë intervjistë. Unë i thash, i shkon aty aja drejtoria policisë, thajnë aty e pritë edhe prokurorin, i thash, a mundu më takunemi, ne imin me vetë pse arsyen, sërë si kisha dyshime, se ta kanë pas, adin jetën normalës, sërë si kanë pas dyshka, adin kështu, po, dhe që a du më takume të me ditë arsyen pse, se nëso vjedhje, adin, vjedhje, ka ndohë vjedhje, adho kry. Po atëherë, erdhen policia aty, tha, ina ka ullumtojme, ina ka asishne, dul në imi dikur mas një dy ure, tha, në kanë nëllë, në kanë këtë në punë, në kanë thonë, qitë një krejtë shka keni, unë i kumë qitë krejtë, tha, dhe i kumë thonë, motrës ta me Lëridonës, jepja krejtë shka të kishë, mos këshërë. Edhe tha, ka rezistu dishka, tha, në qonë, tha, unë i kumë qelë dyrë, tha, dhe i kumë thonë, ikni, tha, në gjuhë suedezë, se këta dhe në konë shtita suedezë, tha, i kumë thonë, ikni. Po, tha, unë i ka pa thmi në dola, tha, kur këqyra mas si shkon Lëridona. Dyrt kur o qelen, a o qelen për krejt, a veç për thmi e për Lëridonën jo. Qfar burë është taj që i mërë thmine, nuk e këten kryt mas me këqyra ku e neona. Dyshimet tona, veç që aty fillun, është e pa mëjshme. Edhe, në alam me qasë njëherë, okej, okay, anaj knaj, ndodhe, ajo vrasja, krejt. Të një estret, u qumë me në gjes, kene edhe dajtë të, djali mitë, se krejt kem të mledhon, thërëm në imin, si bëjke i bëjke telefoni, për në nalke. Kër shkum në me një numër shoferi tine, u kontaktova, më tha, hajtë në Svis. I në njësë prej këtu i tina shku në Svis Diamond, e pa më aty shkon me një shoferi tine, edhe i tha shku, ki telefoni, pëse s'po ma qelë, s'po ma qelë telefonin, tha, ju tha nuk e kom, tha, ma ka vjedhë hejni. Amo telefoni i bëjke, për ma nalke dikush, unë e qëtu jetoj, unë e di që shnjole telefoni. Ma zdo 2-3 thirja e nalke. Edhe, i thash që u maro ka të bënë, thash e ajke thirë, thash mjek ta ata e i shko në ullë, ka hanë, ka penë, aty e kështë përësit. Se endhe në, mu thë që a prej mërzis, në ashtë ta nuk u ka din ku është. Amo, dësha, mi ka dhu sa di shka ka ndodha, di që pa në gjarë është që kjo. Dyqysh si iftof, ta anaj e dyshimet, ja fillun në krejt familje. Py, pse maro ka silët kë njëri e kështu, për hajtë se në ashtë ta e ka da shumë edhe, qështu ka ndodhë. Edhe, i thash a ke fol me mjekësi ligjore, shka është të ndodhë me Lëridonën, tha edhe pak të pritët, tha mu bo përfundimtarja, tha edhe mundën ja sot janë jesër me në prunë në Gjakovë. I thash, jo du më shku me taku, thash unë e jërë me po. Jo, thash, zbën hista me po, thash lojnë, thash kanë nuk e lojnë, thash unë jam familjarës e, thash unë e gudze me po motrën të eme. E ku marrë një umër e telefonit mjekësis ligjore në Prishtinë, i ku më thirë në telefon, tha Leonard, tha i herë, thash puna, tha si ngosht, tha po s'po di shka me thonë, thash jo, thash nuk ishka me thonë, thash unë im ka njësë nja për në spital, me arë me po, thash motrën të eme, se nuk më ndalon kërkush. Se ish kry përfundimtarja, ish jep ekzaminimi e krejtë se është e vdekne, edhe im shku me po, motrën të eme, me doj të emin, të zak të emin, djallë të minës, edhe ne imin e ke marë. Edhe shku me po, tha, po, tha mundi me po, tha tashti Lëridonën, tha vis njëseni, tha me probleme shëndetësura, dishka më se këshirëni, tham, jo më thash unë kum jetu me të, thash e kom motor, im rrit me të, thash, hajtë zdo kemi ime po. Të fillu në dushime tjera, i tha, djali mici, tha, ne im, tha, hec, tha, mësë bën kështu se zbën, tha, ki jetu 13 vjetë me të, tha. 13 ditë burë me najtë me dikon dhe me tik, do këtë si shka ka ndohë, lem më 13 vjetë, e i ka 2000 si drita. Edhe, erë që ashtu minë zi e pavë,
e këqyrëm lëridonën që aty halas nuk e këshim palea për gjenazë, vetëm se ja kanë kryu ato procedurat e tyne. Edhe u këthym, blem arkivolin e krejt, i thash në Prishtin me bo këto krejt, mës me prunë Gjakovic, krejt hazër me bo në Prishtin, vetëm me prunë një ora 12, puna se në dy zhvarrimi, dy orë para, pak motrat e veta, familjarët kanë bo rrugë lërkët më arme e po, edhe erdhem, djenë vërrim, gjatë ditës, nga shkum familjarët kanë nonë sahati, sa ta halas këshin mëri prej Suedie, po sa pa të nardhë, edhe shkum nga familjarë, dashamire, shoke, katon dhe krejt shkum. Kur shkum aty, shkum vërrim, të mërzidun krejt, shashtrisun familjarë tonë me doktor odasht, me emergjenca odasht me konë aty nën stëpë për të ta, se u konë shumë rasti fështirë, shumë rasti rëndë për neve, se kem pas matë modhen, kem pas motër, nga ka rujt. U kujdes shumë për neve. Edhe prejt në imi ku është, tha kom tha intervjist e thira në telefon. Tha kom tha intervjist se e lëshoj një umrën e, qatë një umrë se ka pas. Kom tha intervjist, tha policia tha kanë mi marë, tha hetus, tha djem, kanë mi shtime vizatu e kështu, pa, e, kështu thë kja dhe, kanë mi shtime, okej, okay, thash, tha e mnis, tha prej atjet, ka ura nënë në dishka, u bo 12 saati, lëridona arriti një ura 11 e dishka në aty, në Cermjan, unë isha në kontakt me Vareza, me krejt, tha, thiran, ka ora 12 e thiran telefon, thash, nejm, a e din sa është ora, thash, se nuk, alo si ardh, thash, hajde mo, se ndo majtë sa ati, po që tash të ardh jam. Edhe, oke, okay, e lam për me ardh, erdh, i kisha ala dyshimet e mija, s'kish kurse me hek, adin, po thëshan, jo marrë thëshan se nashtoj i mërzitun e, s'ma mërke menja, burë, a i menja ku nuk shkon, po thësha, adin, nashtoj i mërzitun një herë, oke, okay, e lash me qaq, u vërës Liridona, kum najt mas. Dësha me këqyr lëvizjet e tine, me këqyr njerës, me kanë asish, në mos po bën e i gjes, në i san, s'ko mujt me vraj dishka. A mo dy prej të përsham Naim i buri vet, edhe djali i dajz vet, kushtrimi, ju në konë prezent. Të dytë më kanë ngushlu, të dytë i kanë ngushlu, se i në atë lidhën e mërzveti, ju në konë prezent aty. Mas vërimit, në thanë me najt deri mas darke. Baba jo në insistoj, tha jo, sepse edhe e kishë pa kuptu paka shumë gjarjen, me vloa me krejt, e kanë, e, jo ka marrë dishka menja, se nuk është dishka në regull. Se edhe kur shkova në mjekësi ligjore une, i tha Naimit, Naim Dukatin, e senët me vlirë, shaka pas Liridona i kim rena. Nëse hajnat grabicit e kanë vjedh, Liridona ka pas Dukat shumë. Ja këshin marrë Dukatin, o vlirë e madhë monetare. Po jo, tha Dukatin e ki këto. Aty, po nuk dojsh edhe familjarët mi bove zvese, nuk dojsh njënën mi bove zvese, motrat, vlaznit, krejt, dojsh edhe me rrë qëtësin, shka do të ndodhë, mi alon drejtsis, rendit, ligjit. Shka ndodhë i pas vërrimit? Pas vërrimit, baba me vlaun insistun, thanë jo, me shkun shpe, s'kena shka më angër darkna, këtu përfundojmë qasia jon, me liridonin se vërrasëm. Edhe marrë e punë. Se nëse, na e mënojshim vetëm kështu, qysh me alon grun vetëm? Vetëm qështu e mënojshim. Nuk lehet gruja vetën, pa morë parasysh rrethonat, çka do të ndodhë, unë e dalë para plumit. Për gru, e s'do mos edhe për fëmijë, se me qatë gru i ki botë sa fëmijëti. I thësh, atë në dyqyrsin e prane e besë, thëj ke baba, se pse e kalon, asë si me mënu pse e ka mytë, pse e kalon aty, nuk u dasht me lon, motrën tonë, si ja kemi jep në besë, ja kemi jep njëri të jep vajzën për me kryu, jetë me ta, me që familje, me bo thmi, e jo me mjët, e me elon. E ndjera o vra në vetur, mrena, po tash ti ish, filloj ke Konstantini Manë, se ajë thëjke, ka kontestu Liridona me në shuqantën. E drejtarja kjerët është që ka që qilëne. Nuk ka kontestim, ajë nuk mundot me shti dorën me kontestu atë. Po kërë ndalë këta jash, Liridona ka pas një plëm këtu në nga ona e veshët gjathë, vetëm një plëm e ka pas, tash me po djetë edhe altia që fara i shkonë, shkon alti 6 mm. E autori ka kryi vrasjen pas një mshirë, pas san. Do me thonë, Liridona ka kuptu mas si ndalë fëmija dhe buri se shka është të ndodhë. Aty e ka marrë vesh se është të tradhune, po përse smujtimi nga kalzu, shëqërë zotit dhe falendrojmë shumë policinë e Kosovës, i falendrojmë shumë prokurorët, hetus, cilë të kanë marrë rastin dorë, edhe ju bëjë thirje për denim maksimal. Denimi vogël, vetëm, na mundëson neve punën me kry vetë,
për ndryshe dënim maksimal me dënim me burg të përjetshëm për ta, se nuk ka ndryshe hiç. So shoku krejt vendi, kem pas thirrje prej krejt anëve, na keni mrapa, na keni tan. Kështu që po shihet edhe vet çfarë alarmi të madh ka marrë kjo punë. Kështu nuk bën më ndo. E kena kërku zhvarrimin e saj, i na kanë dje me gjithë fshat, me bashkëfshatar, i na shkon polici, kem kërku me ligj. Ana takon me e marrë motrën tonë me pru këtu, sepse ata na pranë bes, na vranë, e nuk dojmë na mjaulon tokën e ty në më. Ma mi le djenë në tokën e prindit, babës, gjyshut e të krajtëve. Edhe policia na thanë që do të më shku në Prishtinë, me full me prokurorin e rastit, që ka rastin, e a i tha mundët mja mundësu, sepse tek na kanë vratë anjeve, na nuk mundë më shku me pa në atë vend më liridonën, se nuk du mu taku me ta. Edhe policia na thanë, atër nëse prokurori ja u lejon, e bojmë për cjellën edhe na, shkojmë me zhvarrosim edhe bim fshatin Racaj, aty ku i ka gjithë familjarët e vetë, edhe aty ku jetojmë edhe na. Fëmija, ku janë fëmija? Fëmija janë me pasosha të Suedis. Do më thonë fëmija nuk posedojnë asë një dokument Kosovës, se e kanë vetëm një nështësi suedeze. Fëmija me sa dionë jënë të familjarët e tynëv, po fëmijën shteti suedez, kur të merë vërë se i ka shtetas tine, mu po më mërmenje që aje i merë në Suedi edhe kujdeset për ta, sepse Suedia është një vanë se vetëm nësa në kosh, dishka vinë ta mojnë thmi në shteti, sociali, po ata thmi jenë sigur shtetin e tynev, sepse edhe në unë aty nuk ka posë sigurim të madhë nëse i ndodhë dishka njët, edhe jenë sigur për të njëtën, nëse shkojnë që ti jenë sigur, jenë shumë sigur. Mosha tynev është i madhë i ka 60, ka i bën 6, edhe i vogli i bën 5. I bën 5, tash i vogli. Unë e pata komunikim me ta fillë, se unë jëmë konë shumë i afert me ta, dhe nga kanë dash shumë. Më tha, daj, tha, mamin e kem harru në kerë. Tha, shë ku shku t'ju, tha, na e kem, tha, me babin, tha, mamin e harru në kerë. Edhe tha, së tash ti qashu, i në skenu në qarja, unë e kom këtu një lokal, rri, vike djali vet i vogli, Dioni thëke, daj thëke, qërë thëke, nuk kom pare, qëllë ke dorën, thëke, am pare, thëke, i epsha, e më qëllë ke dorën, bleke, dhe shka u këthaj ke dhe jërë, që thëke, maj paret, atë dit, ka ndodhë krejt në gjarja, krejt rasti, gjallje kishë pashtërëngu dorën shumë. Kërë më shku polici, më ka afru, më ka përqof, tha, daj, tha, heni, tha, me ka luj paret, ta, po unë si akum jep, e ka qëllë dorën, i kishë pas paret aty, që tha, daj paret, ta, si akum jep, tha, unë hejnit. Rast matron, tash edhe ku pe e dim kush është, nuk ka për neve, po apet zoti po të një mojke, zoti për një mojke drajtin, pjep ke sabër drajtit, ne e në drajtën tonë, në kanë prejnë besë, në kanë prejnë besë, në kanë prejnë besë shumë, shumë keqë. Inshalla, policia më bjerë në besë. Nërë të djetë, cilat e motive i këti jaktu? Motivet, hala nuk i dim sakt, po shka mundu me ditë nga si familjarë dhe shka nga shkon mendja është se Liridona ka pas sigurimet në alta në Suedi, ka pas sigurimin në Suedi pagun me shumë amaramend, se nëse ndodhë një fatkeqësi njënit ose tjetërit prind, edhe mund me konë që nështë ka mujtë me jetë pa parë, me hi borgjëv dishka, edhe me privu nga jeta motërën tonë që me ja marë parët e sigurimit, e senet, sepse për parë ata arrinë deri në këtë pikë. Që me vra vajzën tonë.